ju përshëndes të gjithëve me këto pamje nga Egnatia Arena, aty ku do të duhet ndeshëkimit e fazës çere finale të Kupës së Shqipërisë me pa praninë e tifozëve në këtë stadium, për shkak se janë të pezulluar. Edoriana Miti do të jetë arbitri kryesor që ka marrë drejtimin e Laçit për t'u rikthyer në kampionatin shqiptar. Fillon ndeshja, topin e parë luan skuadra e Laçit me fanella të zeza. Në këtë sfidë Egnatia luan me fanella Bardha. Do të kërkoj të qarkulloj topin skuadra e Laçit. Tresa luan në kraun e djathtë, është përplasur me Drecë, i cili ka parë korridorin mirë për Montenegro në limitet e zonës, e shtyn drejt Senullajit. Ai e shtyn tek Rama, aprovon me këtë të djathtë e rrezikshme. Daj Sinani. Provoi me një të djathtë fluturimti. Topi ishte disi ngritur në lartësi. Shini si e shtyn, si Zejnullaj ashtu dhe Montenegro. Goditja shumë e rrezikshme ishte, kërkon karton. Fernando, kartonin e verdh nga xhepi Eldoriana Hamiti për të ndëshkuar Ledio Tresën. Ibrahimoglu, sulmon Egnatia, pasimin qëndër, Zejnullaj e majta e ti, përfundon jashtë kuadratit. Edhe një tjetër, pasimin qëndër erdi mirë Zejnullaj, por vetëm goditja. Aleksi, ka parë shkëputjen e Montenegros, është i shpejtë Montenegro, përvon goditjen, Gjurkës, Montenegro, 1-0 për Egnatian, në minutën e 19, zhblokohet sfida, zhblokohet sulmuesi, arrin të marrë avantajin në skuadra Rogozhinase, pas një aksioni, me një shenë dhe njërë momentin, u fut mes Dajkos e Kurtit, për ti djegur të ty, me atë në vizje, pas taj goditja, brënda zonës, japi rrugën topit, mjaft mirë, dhe arriti ta të shonë dhe topin rrje Mjakin, provon të gjenë qëndër Ibrahimoglun, në anën tjetër ka ardhur Rama, është në limitet e zonës, provon goditje, në prodani e blokon, me që të të mbetet aty, Ibrahimoglu, taj Sinani, këndi, ja, shojmë dhe një, do shta pretendojnë edhe për prekjen e topit këtu, në këtë moment, pastaj u arriti katër lojtarë dhe e detyrojnë që ta humbasin në këtë mënyrë. Fernando Ibrahimoglu është të djathtë, provon në brenda zonës, krosimi i drejt shtyllës dytë, e lë Montenegro, vjen goditja Senullaj, Daj Sinani për mrekullin tani, për të mbajtur ende në lojë skuadrën. Spritja e rrezikshme dhe kjo goditje që ka gjetur në mënyrë fantastike përgjigjen e Daj Sinanit, por ndoshta edhe shtyllën. Çfarë mundësie për prezantuar në mënyrë të rrezikshme drejt zonës së Sherrit. Vjen topi brenda zonës, topi që devijohet, kjo kthese e rrezikshme, edhe një tjetër ndreca. Ka shkaktuar faulla i tani për sëritje. Çfarë pretendojnë? Ky është momenti. Edhe një tjetër Daj Sinani. Ka ndalur topin me dorë Manellari, por për të parë se kur bëhet kontakti mes dy lojtarëve. Ata që janë afër monitorit për qenë më i qetë, duhet të vlerësohet ndoshta momenti kur ndodh kontakti mes ndrecës e Manellarit dhe në dorën e Manellarit dhe Ka penalti. Isha i tek pika e bardhë me vrull Aleksi. Goditja në rrjet, Albano Aleksi. 2-0. Edhe njerë, goditja e Aleksit në të tjaftë të portierit. Një Egnatia agresive, Ale Sherri tani e nisë topin për Zejnullajin, provon me këtë goditje, jashtë Arbin Zejnullaj, për pak sa nuk duroj të Dinamo Cityt, realizohet edhe njërë topi, nuk u mendua dy herë për të mbaj Mjakin me këtës postim nga qëndra, kalon edhe Manellarin, edhe Wikën për ashtu, Zejnullaj, mund provoj goditjen me tjatën që vjen, e let këtë herë, Tresa, kërkon të aqoj në zonën e Melos, në limitet e zonës. Melo provon me djathtën, bi kuadrat, me gjithë atë, vjen.
luan Malin Shevin Port trajnerit e Tova, Rama do të luaj në të djathtë edhe në këtë pjesë të dytë, ndërkohë që shohim mundësinë për Montenegro brenda zonës, provon gotitjen, Tajsinani! Ka ardhur ta ndal. Është nisur Ibrahimoglu në limitet e vijës anësore, e mban topin, është i shpejtë Ibrahimoglu, futet brenda zonës, Montenegro është i lirë në qendër pasimi. Montenegro 3-0. Realizon Solishe Ignatia. Tani po shfaqet Ignatia e fillimit sezonit. Ndërkohë që i menduar në anën tjetër për ta mbajtur lojë skuadrën e tij në pjesën e parë, shojmë edhe një momentin Ibrahimoglu sa i shpejt u duk sikur Kurti do ta ndalte pasimin në qendër për Montenegron, që arrin të realizojë një dobjet në këtë sfidë. Zenullaj avancon sërish, vjen dreca në anën tjetër. Zenullaj provon vet. Goditja e tij është qendrore në duart e Tajsinanit. Vetëm për të parë se kujt do të japi më shumë pushim trajneri Tetova. Myrta rikuperon topin. Goditja në rjet Olsi Myrta, 3-1. Realizon skuadra Laçit në minutën e 61, një top i humbur aty përpara zonës. Goditja e tij me të djathtën realizon mjaft mirë Laçi, rikuperohet topi dhe goditja me të djathtën. Tokazi për të mos i dhënë asnjë shans Alen Sherrit, e gjeti disi të papërgatitur sepse humb topin në një zonë të rrezikshme. Nuk u mendua dy herë Myrta për ta krosuar topin, zgjedh kryesiun. Krosimi i tij Myrta ka ndërhyr dy lis dhe ka 11 metrash. Ka shënuar një momentin brenda zonës topi i Myrta, kërkon të godas. Ndoshta ka pasur një kontakt me dy lis. Se ka goditur me këmbë apo jo, Kryesiu ka shansin për ta rihapur këtë sfidë. Vjen goditja e tij, Alen Sherri ka arritur ta ndalë tentativën. Edhe një momenti i 11 metrashit të Kryesiut që u ndal nga Alen Sherri, e kuptoi mjaft mirë krahun. Duke i bllokuar goditjen e festa e dy lis. Kryesiu kërkon pasimin për Prodani, goditja me kokë ndalet nga Alen Sherri, jo e fort. Megjithatë erdhi Prodani, duke ndryshuar pozicionin për të shmangur Ramën në finale. Sërish një objektiv, ka thënë trajneri Tetova. Kuja dalin, pasë miri, nërko që Ibrahimoglu tu ka marrë një goditje nga Barjama i ka, do shta për këtë moment. Mario Barjamaj shkon rrezikshëm me taka në pulpën e Ibrahimoglu. Miti fiton Ignatia 3-1 ndaj Laçit dhe siguron biletën për në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë, skuadra e parë që arrin të kualifikohet në një fazë të rëndësishme të kompeticionit më të dytë të rëndësishëm të futbollit shqiptar, me dy golet e Jurgens Montenegros dhe me penaltin Albano Aleksit.